dhe me një keq kuptim të ndodhur dhe me artikulimin e fjalës akademi. Së pari unë në vijim të komisionit, po kjo nuk është shfaqur në fakt, i kam kërkuar ndjes kolegës time për mënyrën si u drejtova, është pjesë emocioneve dhe entuziazmit në të drejtën të mënyrës komunikimit me kolegëve, po e kuptova që nuk ishte mënyra e duhur. Dhe tjetra, në lidhje me fjalën akademi, kjo është një eksperiencë që ne nuk e kemi shpikur, e kemi parë në disa vende të botës, Zvicra, Anglia, Spanja, kanë një qasje drejt zgjidhjes së problemit të migrimit të njerëzve nga profesioni i blegtorit, i bujkut, i profesioneve të vështira të bujqësisë, të cilët po përpiqen t'i adresojnë duke dhënë mbështetje për formimin e tyre për t'i angazhuar mëtej në këtë profesione. Dhe e kemi konsultuar dhe me donatorët. Në fakt, unë që në periudhën time si drejtoresha e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, jam konsultuar edhe me Universitetin Bujqësor, po dhe me programet të ndryshme dhe me donatorët. Si thash, Gizi ka qenë një partner, ne kemi filluar që në 2018-ën të mbështesim stanet me infrastrukturën e nevojshme, me panele diellore, në mënyrë që të lehtësojmë jetën e këtyre profesionistëve në fushën e vet, në zanatin e vet. Dhe është një program të cilin do të vazhdojmë të përforcojmë dhe të ndihmojmë pikërisht për të ruajtur traditën në fusha të tilla. Dhe kjo nuk është vetëm e shprehur në blegtori apo në zanatin e barimve, po edhe në zanatet të tjera të fermerve të rinj që i bashkohen trupës së bujqësisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.